fakt është ky, se në 8 vite, në çdo marrëveshje, pa përjashtim në çdo marrëveshje, me opozitën ka fituar Edi Rama. Kjo është e vërteta e hidhur, dhe kjo është një përgjegjësi për mua direkte e kryetarit. Nuk mund të shkosh në marrëveshje nga humbja në humbje. Do t'i masësh mirë gjëra, po nërhyve në, po hape çështjen marrëveshje elektorale, ligjit elektorale, duhet dish se gjerë ku shkon, jo e firmos dhe ai se respekton dhe e përmbys mrapa. Në këto raste, ti matë mjetët tua, fuqin tënde. Në qofë se ke fuqi, ti përvishësh, mirë, në rast se bëndot, mos hynë marrëveshje. E ndihmon me marrëveshje. Dhe ke, ajo është ndihmuar në çdo marrëveshje. Kjo është problemi. Problemi dytë, po, zotëri, unë jam që kryetari Partisë Demokratike që humbes zgjedhjet e përgjithshme duhet t'jap dorëheqjen automatikisht. Preras, do më falni, duhet të heqim dorë përfundimisht nga koncepti se ky letërisë s'ka tjetër më të mirë se këtë. Gabimi i madh është. Ky rrin, po derën e fitores nuk e çel ky ma. Dhe ne rrim me te, me një kryetar që ka humbë, dhe humbet prapë. Kjo është e vërteta. Më fani, unë them këte, po flasë për kryetarin e kryesorit, PDSH-s, po. Ne duhet të avendosim këte ligj në statut edhe duhet tjetë i pa diskutushëm. Në njëherë kjo mund të na dëmtojë, por në tërsi Armin Lasha, pasar si Angela Merkel që garoj për kancelarë, 8 muaj e pati partin. Sfitoj iku, dha dorëheqen, zotë. Vjeni, sepse aji, për të fituar për kancelarë për zdytje, ka shumë të shtirë. Vjeni tjetër. Kështu që unë jam për dha dorëheqen. Jam që edhe për zgjedhjet lokale, siç me këtë që psuam, duhet marrë 80% të votave të antarësisë për të konfirmuar.